te aislan. Hay algo en ti que no es normal. A mí ese algo me encanta. Me parece súper especial. Ey, se ve que no le gusta lo material. Ella es difícil darle. En su juego siempre quiere ganar. Bravo, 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 bravo. Po, qytetar dhe qytetarë? Jo, e kam atë që e thosh të këtu, amë gjëti mu. Po, oke, okay, gjiko. E mani meni ju kërë kam pasan që ja kene kalu Francë, e më thënë Gjermanisë dhe shumë Italisë, po. Nuk ju kujtohet, na duke që api atërë. Ishte si fillimi që përja kalonim, po. Por Gjermania s'po ngre kokën që atërë. Po, por amasa erdi e dirama, u bor realitet dëshira jone madhe, që ja kalim dhe Italisë dhe Francës. E, di, ra, ma. E, di, ra, ma. Vetëm në sajtë të udhëzis e Edi Ramës. E ta shkore në pritë. Vetëm, ore ti, mos nga tro me lupë Damasës në mbanë. Jo, jo, Korea Jugut, më që përdo këtë gjodhë, në pritë Korea Jugut. A, mi, oke, okay, Korea Jugut, të se kjo e veri jutë. Atere, për që e duke folur? Instat, rëgjë e më dimot, pak të lutëm. Instat, Instat, është Republika e Shqipërisë, Instituti Statistikave. O, zotin mafë. E paguim ne nga legët tona, është i shtëtit kjo bugur. Ka bërë ca studime ande nga gushti, nga korriku i 2017. Në gësht, pas ka bërë në gësht. Në gësht. Pra vetëm pak, sa ka një muaj para, dhe ka rritë në konkluzionin se, çmimet në Shqipëri fishkëllë pak. Plaqë në vëndë, çmimet. Po që të filloj pikjata duhet këtë i rritje. Vëllëm se këtu pikjat nuk ka asë një. Oke, okay. Pra ja kemi kaluar për rritin e çmimeve edhe Italis, yes. Edhe Francës. Kërë vëndëve në gjenë. Kërë vëndëve në. Na që lek sa blek i le djath sara në mund desh 3 kila grana padano. I, mës, grana padano. Parmigiano reggiano. I, ba, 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 ba. Prosciutto cotto di Parma. Mos e tuj mos i ratfikës, Alesia, Alesia, ha? Alesia, duhet përmëndi vëtëm i nganajë, zë ti t'ha që të gjë, Alesia. Përmbau, Alesia, përmbau. Alesia, Alesia përmeni vetëm që Ferrari, Mustang, që që kanë hegra, nuk e ha. Ha gomët, ha gomët. Gomët, dhe, oke. Pra, me gjithë e Italia, pa thejme një minimumin e ti ke sa e ka diku ke 1.000 euro, 1.200 euro, dhe ka qmime, si i ka të veta. Përbalushem, përbalushem. Ke ne me gjithë e minimumin e ti, pa thejme është 300.000 lega, ama qmime të janë 2.6 erë dhe 6 erë më plata, se në Italia dhe në Francë. Bravo! Yes. Bravo! Nora, kalon gjëndje. Ja kemi arritë që lini dhe nga pjasë të më si sa e marim rogën. Bravo! Prandaj, prandaj shumë italian vinë, më thonë, apo ikin italian këtu. Ja, të ikë shqiptarët të ndenjë. A, ja, prana ikin shqiptarët, misha me thonë, oke. Okay. Prana ikin shqiptarët, mino, një nga rësujet janë qmimet, është mara mëndë, s'ky vënd, është i të mërshëm. Pazari këtu është, bosh pazari është i me pas, është i me pas blej malën e dajtit për diqë. Bleva një kile, ide, si thoni. Ide, mino, si thunë to. Ide, mino, kimqa, për te nga lesha ka kimqa. Ka i thënë? Kimqa. Kimqa, pa. Ide. 3.000 kilja ides. A, ta mos, sot e keqen. Që ide është ferë, të shkun në shkollë, t'i gutë puqë. Që me blej fidan, ide sot i pen 4 vjeqare, bo 500 lek. 3.000 lek ishet kilën a i tides. Që i shishtin plakat me ka ushke, u borë 3.000 kilja. 3.000 kilja, minon. Kalova ke i shoku im bleva hurma farzeza. Pas e hongër hurma farzeza. Po, më i hongër, që po hongër të mortja. Po, nuk sto njërës bërdar kur ha hurma farzeza. Jo, i hongëra vetë. Edhe u mlodha më shpi atje. U vara jo, hurma farzeza jam, u vara. Alesia, oni, i bleva më qeftas. Se mi qifshin të për tironë në përgjeba. E mi hatë e kësho. E sa e kishin kilen? Mos ta them më mirë se kur më tha. Një rash njëri t'i nxiva syve dhe zëpë tha mje pikaq. Dëngë buk. Kur më tha çmimin e kilës qicja. Pra ndaj t'ngel hurma zeshtë. Oke, jo. Po të shi e kam gjithë, se e që ble hurma farzese, morë dhe alkohol me vete. Tip alkoholin edhe paguj hurmat. Dhe nga që s'kishte lek, ka dali video në për portale ku është qicit të japo sajmit. Dire! Dire! Qile lek! Qile hurmën! Dire hurmën! Jo, nuk ka.
Të mos flasim për ananasra. Ananasra? Ananasra? E ke thash ananasra? Ke arritur të hash ananasra? Jo, e kam parë. E kam parë madje vetëm në një shfaqje që ka bënë. Unë kam kujtu se është boçë pishë ajo. Jo, boçë. Ha, pa se ananasra. Jo. Mos, to, po rrush. A i pa farë. Oh, bo rrush. Do të shqit makinën e plakut me bletek. Oh, perëndi e madhe. Ha? 8.000 lek, e 10.000 lek, e 20.000 lek, e 3.000 lek. Se e kam thonë, qojeni naftën sa doni, unë prapë 10.000 lek kam për t'i futë. Ashtu, ha? Bravo, qojë, vetëm 10.000 lek. Unë e përdorë sa me bojë rreth lagji që mos thonjë tjerë ka ngell genti pa makinë. E dhe sa me thonë ikur punti me makinë. Jo, dhe aty e përkoj, qa po për plakë. Me lëvisë sot makina me naftë, o, zoni ma nese, ti lejmë të prapë. Për ju familjar që keni sherë burë e gru që si të dalin legre sirë, nuk kanë si të dalin në këtë hale vend me këto nastradina, që na drejtojnë e që bënë biznes e ekonomin të vend, sepse i kanë qmimet kacafiu nga Franca, Italia, s'po logaritës Maqedonia e këto vendet të tjera për qarkë. E ja kena kalu italisë mërë plakë, kupto? Dhe pra ne shkena kokër negu në për banga dhe në për gjepa. Ne kemi jetë sytë për te kontinentit, Japonia, Amerika, Kanada. Të mos ngjeni, pëse gjithmonë më dhe kur ka këshu ersir vajza në këto tunelit e erë, ta këshu, ka një dritë në fund të tunelit. Përveç tunelit e Shqipërisë që nuk ka kokrë në dritës. Se e kanë vjedhë në dritën, po ka një dritë në fund të tunelit. Po, fute e vetëmja dritës më rapate e. Një sekundë, edhe dikush është drita që ju propozoj sot, Elisa Spiropalin. Oh my God. I do të gjithë për të vajzë, për të vajzë. Për të vajtë që është ake? Në qovë se Ram është Zeus i minimumi e Athinaja. Minimumi Athinaja. Athinaja është sërgjyshja e biri tim, mëse nga tro Athinan ma të punë bukur. Përëndeshe minor, përëndeshe bukuris më je, u për ty moj do të pëllëcat. O plaqë në vënd të ti, e? Shka thënë, ama, e nëse unë ngordhë kur të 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 të. O, Elisa, se kjo dhjetë të flasë i bugur. I gjithë Ministria Edukacione Komunës e Qështjeve Sociale, po vetë koncepti mbrojtje sociale ka qënë një thërime, një lunosh, apo një kusur që jepe i shpesh partive të vogla, aleatve. Qa thërime thot kjo më bukë? E pas ka me një të lësejtë nukët. Dhe ishte Ministri e Dorës së Tretë, të mështon e Dorës së Katë. Po ku merëm i ne me këto lojë ministrishëm? Dhe ne dim shumë mirë se si ishte katandisur për më të tholu për ato rastet proverbiale dhe qesharake ku ministria ishte këtyr në një sal hidromasajji. Po goce, po ti arën që i keni pasur ju të pësas atë ministrin? Lali Eri, Blendi Kljosi, Olta Gjashka. Është Shqipëria që deshi Ismail Qemali, që mendoj Fanoli, Shqipëria që vuajti Fishta, që ideoj këj burri këtu, Skënderbeu, Shqipëria Europiane, dhe ka vetëm një njeri që mund të bëj realitet këtë ëndër, është Edi Rama. Ne kemi komandantin e legjionit nderit Shqipëris, Edi Ramën. Shalom të malirëfe! Bravo Elisa! Puthën i shpet, puthën, jo Elisa, puthën e Gjerama që ishte kalorës i në gjonit të nderi. Iha! Le Chevalier de Sangreal është në Gjerama në gjithë. A i ka pru kupën e kësaj e ka pru në Europë, para një njëjë, para... Qa fletën? Koti Da Vinci për këtë shkrytë, në s'keni kuptuar asë. Maria Magdalena që ishte këto kalorës të legionit. Le Sangreal, kësë në minorë. Mos t'i gjegjen... Kjo arë ka urdhëresave që ka 4 rëngje, kjo është Archangeli. Ka problem, nuk ka problem. Mirë për mirë. Kjo ku do që i prej ku ujnë e për në verë. Le, një sekundë, figi pa kamra, që themi gjoj ashtë kamra e ditë. O, kriqë, se të gjokë të gomarin këtu. Ka arë kohët më thuash gomarë, se të shumë unë jam rritur. Se kriqë e shkriqë, së kuptonë. O, kriqë, të gjokë të gomarin këtu. Se mora gratën e gomarit kur këtu. Do unë e ti që grimë salat, ju ditën këtu ngellëm. Elisa është urtë të mbutë me kalorës e legjonin dhejtë është deputetës. Ka njërë që grimë salat, ka njërë që hanë mishë që të përtë është e lara salatat. Ate, do të fejmë vetëm pas pak, do të flasim për guzimtar boqin. I shkretojnë që gatë shkatës parë, gjërë kasër i cili tashmë, i ka blerë të gjithë miqë në ruar. Ashtë i lirë. Unë kam besim sepse ju kam dërguar letra. K
KLD-s, presidentit Republikës Ilir Meta, prokurorit përgjithshëm Adriatik Dhalla, prokurorit Fierit, si mundet sot në këtë vend një kryetar gjykati të lypi favore seksuale, të shkeli kodin e etikës, e ku diçka gjëra tjera të kaloj pa e lagur këtë vend. Sepse qytetari më i thjesht nga mbrostari, a nga ndërnëna si në Fier, do ishte kalb në burg. Por ju ndër vete boni shëdoni. Por mik, them vetëm pas pak. Tu del pa lag kur kërkon lek, jo më favore seksuale. Është normale. Telefononi në 042 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.